Qeveria e Kosovës synon të kthejë në Republikë brenda Republikës së Kosovës komunat me shumicë serbe. Deklarata është bërë nga kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje Visari Meri në mbledhjen e Këshillit Qendror të Prishtinës. Ai u referua bisedimeve mes Prishtinës dhe Beogradit në Bruksel, ku është diskutuar çështja e krijimit të bashkisë së komunave serbe. Sipas tij, komunat do të kenë këshillin, bordin dhe kryetarin, çka i bën ato të njihen si Republikë brenda Kosovës.